Përshëndetje dhe mirë se vini në Fear and Greed Podcast. Adresave më ma shumë se 0.01 Bitcoin. Përshëndetje edhe mirë se vini në episodin e 4 të Fear and Greed Podcast. Nëse kthehom kronologjikisht, e shohëm që njona prej sanëve që i kanë imu kriptove ma shumëti që ato më zhvillu, është programimi, po konkretisht programimi në blockchain. E na sot në këtë podcast kena me diskutu për programimin në përgjithësi edhe në veçanti për programimin në blockchain. Unë sot i kam tëftum Arjan Gjizahirin, që është senior programmer, e gjithashtu edhe Recep Kshikun, gjithashtu edhe Rejza është senior programmer me përvoj këzat më dhe të dytë. Arjan, unë veç e njeni prej medjave sociale dhe gjithashtu e ko podcastin e vetë dhe kontributin e tina, por e sa konë pak ma undercover, dhe me dhoni ka gota më një programerit që është do të me konë. Arjan edhe Rejz, mirë sartë në podcast. E Allah, mirë si u qetëm, mirë si u qetëm. Me Janis, mësë me upë kohës, e zakonisht, kur pi bojnë a podcastat, në fillim po tutëm që kena me shku pak me ngecje, po kur po nëzehëm, po e pekallën një orëshin, e në asunimin e kena me mshinë mrena një ore, këjtë lafin që e bojnë. Pyqen e parë, që vazhdimisht, unë e di që ju ka bo dhe maherët, po edhe halo bëhet, sa është rëndësishme me mësu njëri ose njëri programimin, edhe sa ka të ardhme në programim. Shumë përgjithma. Kroj gjatë të, tani janë i se me rejse. Okej, falënderit labë për ftesën, në këtë zyre me ngjyra edhe me kontrast bukur e të këndshëm. Programimi është sikur gjithë më në bebonë është tani referencë të arsimtari matematikës, adin kur thëjtë matematika ju duhet për njetë, se ju shtime menu ma mire. Shtu është njetë edhe programimit, zhvillon aspektin e critical thinking, bon matje, cikur puna e semaforit ku që gjelëvër, për shdo veprim të nëzit një, të zhvillon një on-tilt kapacitetit menumit. Pastaj, kjo është si shkallësi personale, për më nëse e kapërcem edhe në dopin e saj profesionalisht, ka është në është një prefushave më të vërdishme për momentin, nëse themi, si profesion, ka një karakteristik, pastaj tregu i vetë inxinjeri softverike që vazhdimisht ka një deficit që së plëcohet asë njerë. Edhe vendimarin personale në që apëti rjedhen jetësora, o këtën relacione me njerës, kur je programer, ki një loj if-else conditional që i aplikon vazhdimisht. Dhe më dhe nuk është linear thinking, po ki një execution flow të vendimarës e vren diferencen mes kur nuk e ke pas shkallësinë e programimit në veti, që shke mendu edhe që jetu mendu tash. Dhe më thonë, ka disa dobi shumë interesante, une nuk jam matematicien, une jam diletant i matematikës ka una tjetër, për që di, e që t'inglon absurd se eri u thomë njerëzve që për e me së më gada shku matematikën, po kur farë joshë së këmë po në tome të ndrejten, a ma mi më bëgë gati një 18 jetë të programu, e thonë, për te i benefiteve, që apëti, financiare, karierës, bujshme, mundësive, që t'jep një lojt diversifikimi të përvojave që kime njerëz, me kulturat ndryshme, me kompani prestigjioze, gjitha këto, në fund ditës një zhvillim i të mendumit kritik e ma të matëm, në shumë më shumë, ma të pjekun, për shkak pikrish shprehisë conditionals që i aplikon për diqëmëri gjatë implementimit, që apëti, une, të funksioneve prejma bazike, atyne ma komplekse. Edhe e ardhmja, po mënoj në emi të ardhmen e programimi të e jetu, sidomos tash me Web3, e pam që t'u javë këtë farë hype-in e chat GPT-s, që kemi komplet, se harrova emi. Chat GPT. GPT, e kanë kompliku me GPT në fund. Edhe e pam në bëdhën që është në gjendje me bo programimi, me ta ikë trunin bukfalisht, në qëfarë shkolle kam bëri avancimi e AI-t, e entuziazëm, e egzaltim në aspektin e zhvillimit, njerit pak sa edhe frik, nuk i për mu, s'pako nuk i di për Rejën, po për mu pak sa edhe e frikshme, për ato se ku jemi të shku si shoqëni, si njerëzim në përgjithësi. Më kujtohet edhe një referencë për du me do në fund, profesorin në UBT, kur ishim para 15 vjetë e gati, Larry Stapleton, na folke për MIS-in, Management Information Systems, edhe përmendi rastin atëherë të fabrikës e Fiatit në Itali, që i ka largu prej punës afër 500-700 punëtor, për shkak që e ka automatizu procesin prej fillimit të kjerit, ja u kalon përgjithsin robotave, dhe tashmo human resources është i panevojshëm, se e ka zavendësu elektrika.
E ata ishin pashu protesta atër. Dhe më thëmë po flasim viti 2006, në është ta? Sot jemi me chat GPT. Edhe imaginot në qëfar shkallë tjetër kemi mëri. Kështu që duhet më kon një user behavior që i thënë e edukimit konstant, tek përdorusit edhe tek ne, në është ta më kon mindful, për shkak që ka një element etikës që nuk më i me anashkallu kur. Dhe më thëmë ti më nëshme programim din vaktin ton herët, mas viteve 2000, fillim viteve 2000, grey hat hacker, white hat hacker, black hat apo, në më thënë, na që bëshim sa gjona, ishim pak grey, se kishim një loj dileme, nuk ishim black atin, se ata black at shumë faqezvi, po na mes white-it edhe black-it, grey, na bat, po, dhe kush white të kese me qëllimet mira, në më qështja etikës e keq përdorimit, ose mirë përdorimit të teknologjisë, e programimit veçanërisht këtu, vazhdon mu për cjela koma, në më thënë, a ka nevoj për një loj mbikëqyrje, apo ka një loj për një loj përfshimje të anës interpretimeve etiko-morale, se çka e nxjeni me bëu dhe çka mundesh me bëu, po data mining nga një prej tyne, ose këto si social media, si problemi privacis, undermining user privacy, etjere. Më thënë, okej, okay, se i miksova dyat, benefitet janë enorme, mirë po, sa ma shumë që zhytësh në industri, në këtë industri, duesh me të rritë edhe përgjithsia me një farë mënyrë për me ditë më konë mindful, që mos me bëu kënaj katra hurë. Ja. Rez. Faleminderit Lab. Kur më thirrë pak keshë dyshim ta me ardhë, po më sim tregove që Xhezair Bey është këtu. Thash ja bëj shpesh cover me edhe ky emër që i bën umbulon. Realisht Kosova më shumë ti e ka pa ose e ka ndi këtë impaktin e developerave ose në përgjithësi të fushës së IT-së. Dhe me thonë nuk ka njëna prej fushave e cila i ka shpërthy e para kufit e lokalit Kosovës. Ja. Edhe tashtë përveç ati aspektit psikologjik që e përmendi Xhezair Bey, do me thonë, e ka programimi ose programirat e kanë një farë, që me thonë, nivelin shoqni, ku nështë ta jënë njona përja të një niveleve shoqnis që kogjo shumë vlerësohen. Më kujtohet, dikon ka 2005-ta, najna konë është njona prej grupave të para të programimit me njona prej kompanive këtu në Kosovë, një grupë organizume prej 10 programirave, erdhe shefi Microsoftit i Evropës juglindore. Edhe na u bëm gati aty me pritë, dhe kur erdha i pëthet, tha, a dhe me një fjallë, mosu bëni marak, I was the developer, Bill was developer, edhe, po tash ta unë jam këtu, ajo është atje, edhe që aty pak më goditi, thash ka dalë, nuk u ka, mu konë developer, nuk u ka puna ma e mira, vete se kjo, na tha njeve që mosu bëni derse, dhe ju keni mu bo dikushi. Kështu që, pa dyshem që, ky profesion i developerit është shumë i rëndësishëm, çka duhet veç me majt vetën ose me pasën kontrol është se është edhe shumë addiktiv. Shpesh, na që jemi programera, ato ankesat e zakonshme që i kena prej familjarëve, prej rrethit është se nuk pju dash kompjuterit. Edhe që tashtë, nëse si cilin developer e kështë vetë, qa kështë dash me bo, kështon me mujtë me shku me një ishull, diko një 2-3 muj, isha knosht të bo produkte ose isha knosht të programu. Po përveç këtyn e farë efekteve ose domeve kolaterale që i ka të qenit programer, mendoj që është një profesion shumë i mirë, edhe për tasht, edhe për tardmen. Unë e komenu që kena me pas pak një periud pak ma të shkurt, kur kena me shiju këtë të qenurit programer, po me sa po shihet, hala krejtë senet duke ju në digitalizu. Dhe me thonë, është një thani që thëtë softveri është të e hangër botën, realisht tash nëse i këshurën pajisit e tona prej orave, të unazat, e të sanët e tjera, dhe me thonë që të sanë është të softverizu. Besoj që ka hala elemente cilat i përdorëm, të cilat nuk janë të softverizume dhe që kanë nuk softverizu. Unë e maqinën e fundit që e blejta për me i tërë të eshat, u lidhke me Bluetooth, edhe atë e këshin zhvillu një aplikacion për Android dhe për iPhone. Me kontrolu ato. Kështu që tash nuk pëmpujtuat qka mëndët me pas, po besoj që për shambull softverive ca ka njës me hi në tesha, do me thonë në veshje, në senet tjera, edhe besoj që kam jarë të rani me hi në përpajisje kështu shumë të vogla që këna mi pas në për trupa tonë, s'po thë muna kontrolu, po... Qipat. Po, qipat, jo muna kontrolu, po për me përfitu prej tyne. Jo, adin, për një me, nështas, po dhe me bo të frikshme me fillim, po më shabas që për një me mu fokusu pak ma vonë në shtalap, në që temë se ka shumë implikimet brengosës e adin me ato qa është tu e mërë që dhe në vitet e fundit, e përnë që vlen me diskutu adin me një mendësi pak ma detajshme në është. Është
Unë për bëjtë pyqe pak ma bazike, tani janë nisëm të erën ustazën. Unë e pata me thonë kështu, kur erë dhe pata me thonë, mas shtiri kime pas ti me najtë në kondita të temës që e këtë saktu, e dyta, këna me pas shirë me nalë Gjezajrë Bejnë me folë, edhe e treta, me mos me përmenu në Suedin. Veshë ka do lemni më, shtë të punën e të folë më sa dhe. Jo, po na knosëm të. DJ, nalë në vla mikrofonis dhe ashe që i ku mu kontroli. Ja, ku nalë. Që të pa një cigare. Që njona për pyqe që i bëhet ma shumë të, edhe mu më ka bëhet gjithë ma shumë të, atë vinë matematika për më mësu programimi. Po, se që në për një merë që kemë parë, pak... Sahio, kjo përmonaj, përqëmërit, në princip, jo pyte shumë valide se kujtë i thu që njeri u merët me kompjetera, sidomos në fushën e programimit. Po. Automatikisht, mendja i shkon që kjo e di edhe matematikën shumë mirë. E qalë matematikën, që shto ma përke unionë, se këtë së përdi një farë përqindje me nëzirë të i e programerë, se di dhe matematikën. A din, unë në nëjë, kom një analogji që me për çështja matematikës, programimi ose fusha e softverit, më thonë më mirë, është sikur një tërësi e një entiteti, për shembull një shtëpi. Nëse e ndërton një objekt, ka plot palë të cilat participojnë aty për me përkufizu finalen e objektit. A vetëm dikush merret çfarë di, molera, gipsera, GmbH, anekne, a den dikush rrymë instalacione, dikush ujësjellçi e tjerë, secili e ka një task të vetin. Edhe inxhinieria softverike, rallmi i fushave ku mundesh me apliku programimin, prej programimit ma bazik, nështë atë diçka reprezentacional, një veçfaqe le temi, apo, ose që apë dihune, naj banert vogël atje diçka, deri në aplikacionet fintech, ku da dihune, exclusively complex, banking systems, whatever, security stuff. Ja, në më thonë, varion edhe nevoja e prezencës e matematikës prej kësaj fillestarës deri te kjo kompleksja. Tash njeriu konform afiniteteve të veta që i ka, a është matematician natural, apo është anti-matematician si kur rasti jem, e zgjedh edhe fushën që i përshtatet vetë. Do më thonë, për veti, ma kompleksja që ku mbo, për i programeve, projekteve, u ka një banking, digital banking system, për Kirin e Kanadës, edhin në organizatën, edhe aty u ku mpa që, okej, okay, prezenca e matematikës të qati nivelli, ku flasëm për matematikën me antipati, jonë derivate integrale të margjonash, atëm, se fjallën derivate ku mënu që jo për naftën e për benzinin, ndërës të se ku mëni matematikë, ka të zedrejt. Po t'i vëllaj. A bo, derivate dhe shë me hipetrola, me shifat gjonash. E, kërë ku mëni matematikë dhe shë ashtu, dikush, ja unë e ja këta dalashina qëtë seansa, vëdin. Po du me thonë edhe njerë, në më thënë nëse ti përfshiesh në qatë nivel, ku kërkohet prezenca matematikë, për shembull gaming është një prej fushave, ose kripto, masive që jemi të fol, adin si crux e muhabetit. Ti duhesh me ditë kriptografia o fushë e cila kërkon matematikë specifikisht. Në vëllë, nëse nuk je matematicien të lindun, o probleme me programu blockchain stabile, adin, reliable, nëse nuk je të matematikë. Ka libraria, është që atë tjersojnë, për shembull për qiftin tema ta lecojnë, po. Në më thonë, e vërtet, po, me bo from the ground up, që thënë, from scratch, pa. Ti me programu logiken prapa generimit hashave e tjere tjere, du shmu konë matematicien. Zakonisht, janë pak disa, se kretë një menu kjo, nëse e këshyri me përqindje, janë disa matematicien të rësia u kene minë jemë një kurna, e që na i ka ndonë që ato librarit herbofshin, e na i përdorim ato që quat high level API-a, vëtën, për me mëjtë mi u qasë metodave të gatshme me i thirë, se na i kuptojmë bas dokumentacionit qëllimin edhe funksionimin e gjithë librarisë. Prandaj, nevoja në princip, matematikë bazike mund temi që çdo njeri që i ka kryt 8 vjeçorën, 16 semestra e dinë, vëtën, 2x2, e dim na këtë sa bëjmë 5. 2x2, tabelën e shumëzimit. 2. Tabelën e shumëzimit plus minusat që i quim programim arithmetic operations, apo bazike, janë të nevojshme, normalisht ose i ki operatorët në se cilën syntax gjuve programu, se cilës duesh mi përdoru, doshte ose jo. Ajo high level mathematics, jo, nuk është nevojshme, nëse që fut në krypto, nëse që fut gaming, nëse që fut banking, sisteme kështu më radhë. Nëse që fut sistemet ku matematika në është... Vërtet, po, është po. Primaria, se që pikrish, të kohë. Pikrisht, me qëtë klasifikim, unë është me po, për që ato studentave, që sa vite duke ju ligjëru, se një parë që ju thonë fillim është profilizonu, sepse ka shumë rëndësi. E vëtën, në më thënë, kure profilizon vetën, spako 2-3 vitet e para, arësh, kalzoma je me mua jo, ma me arusha po. Nëse profilizohesh për 2-3 vite, ki mundësi ti pastaj mi a dediku me pasion qasaj profili, mu bo që i thënë të na, tata matën qatë fush.
Në momentin që e kem rri komoditetin, konfidencën me qatë sintaks, me qatë o koncepte teorike që egzistojnë në programim, ti pastaj mundesh me kapërcy edhe në fusha ma komplekse, it's fine, edhe më thonë, vesh, mas pari dojsh me kryu groundin për me një konfidencën që s'po t'inglojnë që apëdi une gjonët si programimi është abstrakt, edhe ka shumica, po, në është edhe shumica e njerëzve, i dojnë ma konkrete mi pa gjonët, pa ja u bo konkrete nuk dhe, edhe. Prandaj duhet më profilizu, në momentin që profilizosh, atër me entuziozëm, futë që apëdi në Khan Academy, e mëson Mathematics for High Schoolers, asi që elementary schoolers, edhe, si kur që bëj une ka e për pasion veç, me këshirë vektorët që funcionajnë e tjerë e tjerë. That's it. Realisht, nështë, unë pajtuna që ka tha Gjezair Bey, që ka kësha dash veç me cik është që njerëzit që dojnë, përshkak që të podcast besoj që kanë mengu do tri dhe treja, nështë njerëz më të vjetër, që dojnë me ju qasë programimit. Edhe është rëndësishmi me të regu atyune që po nuk vynë matematika për me mësu programim. Of course, be, që atë nivelin elementar që po thëtë Arjani duhet me pasë. Në me thonë që ata operatorët aritmetik që janë edhe në tastier, që ata besoj që si cili duhet me i ditë plusin, minusin, herën. Që kam mësu në shkollë fillore? Po, mirë po, diçka tjetër, do me thonë, nuk më mërmen që është pengesë për me fillu programimin. Mandej, kur të fillojsh me programim, unë besoj që njerëzit dohen, a dojnë me shku në akademi, a dojnë me shku në industri. Industria zakonisht nuk kërkon matematikë në programim. Unë prej kur i zhvilloj aplikacione, shumica janë business application, edhe aty, që ta shtjen dhe fundi, që më kara me përdorë matematikë, u kanë një farë algoritmi cili i ka... ju ka dhonë, që me thonë, kredita njerëzve, dhe me thonë, një farë sistemi i bonus malus, të cili ju ka dhonë bonus njerëzve të cilët, si me thonë, nuk kanë shkaktu aksidente, edhe i ka dënu njerëz të cilët kanë shkaktu aksidente. E tashtë, që ajo farë tërsia atyune, u dashke me nëzirë me një formulë matematikore, mirë po, ajo metoda e të mendumit e programirave është këgjë matematikë ose shkencore. Ata dojnë me i pasë anë sikur si vargi veprimeve. Zakonisht nuk vinë, si me thonë, me një përfundim aty për aty. Mirë po, kanë qefë gjdo sanë me shku si vargi i veprimeve. Tashtë, edhe nëse nuk jemi thellë në matematiku, në besoj që të menduarin e kemi këgjë matematik. Mu më kara me punu me disa njerës që ju në konë kështu gjenit e matematikës në për ekipe tona. Prej tyne u konë problem me nëzirë atë matë mirën e tyne edhe me prunë praktikë. Dhe me thonë, jëmë të folë për tre persona që jënë super të mirë matematikë, për njonin, këna punu nështë 10 vjetë maherët ose 15 vjetë maherët, e di që dikush prej kompanista nuk jem të mujtë me shfrydzu sa ka kapacitet kjo. Njëjtën e këm pas me dy persona tjerë që këna pas në ekip, nuk është që këna mujtë me shfrydzu atë aftësinë ty në matematikore për shkak që në fund u dasht me zhvilluaj aplikacione biznesore. Edhe s'ke pas që ashtë në matematika të, ka përshkruj React, ka përshkruj .net, ka përshkruj për shembull PHP, që ato që përmeni Arjani. Tash do me thonë kemi librari, cilat si me thonë ti duhesh me mësu edhe me vazhdu me apliku. Nëse je i meqëm, besoj që i zëtëran ma shpejt, ose ki qasjen ma të letë. Për ndryshe, mu njetë matematika për jasajna që ka e ku mësu, kështu për me bëna i veprim matematikor, ose me shti matematikën praktike dhe me unik kështu proud që thojnë, u konë në shpe njëherë e këna thuj një muri e u dashke me bo elips. Edhe që ato nuk ishin haber që është me bo. Na e pa të mësur matematikë që është me bo me dypej, me bo elipse, në bona që ato dhe veç kështu, si kur Rambo javë gjujta bombën edhe si treva me kështu që a ka ndohë dhe që. Edhe në kom një të kallu më në fakt si programer, po që një atë dy vjetë e kom njën krejtë, se une s'kom nërë. Për një me, di... Nërë vërë esencial. Po, programimi, për një me, që e përmeni edhe gjeza maherët, mendimin kritik në ekstrem të zhvillën, edhe të shtirë në ashtë shumicës sceneve, më javë nuk ka një pse. Unë e për vetë të ashtë njëtë në temë, unë që nëse diçka e kom po hojnin programimit shumë, sigurisht ja këna po në aspektin material, po unë më nëjë që ma shumë ja kom po hojnin që ma ka zhvillu mendimin kritik, se sa që kom fitu pare prej tina. Ta ashtë edhe në krypto, në përshë sa të vynë mendimin kritik, se nëse atje e do është mi vënu dhe pseja, këto nën stëp ma zdo prej se do të ka një pse me vënu. Se është një farë, është skenë, ku dalaveri që bëhet mastermind. Do me thonë edhe mashtrimi që e një në këto mastermind, që të lojnë pa fjallë. E tashtë, sa është një të rëndësishme, të një njëri si person, jo vetë si programe, zhvillimin e mendimit kritik. Qëllë të një, njësë një ata një tjetë? Unë e pjanisi, po folit tani përshkak që pëdu mja bo penal, Gjezair Bey.
Kështu, unë mendoj fillimisht se më herët na kanë thonë neve duhesh më bë specialist i diçkajt. Më thonë tash ka ndryshuar ajo. Tash është mirë më kon generalist. Edhe një për shembull profili i Arjonit është një profil që na shta krejtë lakmuin. Më thonë i ka një tri specializime plus edhe do tjera specializime tjera që njerëz tri ka kështu me Qina, edhe domethënë ato tjera ti ka pa certifikata. Kështu që mendoj që Arjoni është një shembull, çmë thon, më i lartë i personit që është një par generalisti. Mendoj që çikjo ju duhet njerëzve. Tash. Edhe ajo që e përmendë ti lab, për shembull, edhe kjo mënyra jote që e zhvillu mua më ka pëlqyer shumë. Domethënë ti kthen në portret dhe çka është shumë e mirë ajo. Nuk domethënë tash e përmendeti, ky mendimi kritik që ta ka zhvillu programimi, nashta që tash ka mundsu që më koni hap para tjerëve në këtë fushat e reja, kudo që po shkon, nëse secilën që pe mbrojt. Kështu që çaj backgroundi që e ke marrë ose çaj mënyra që ta ka shtrydhur trunin në programimi ose mënyra e zgjidhjes problemeve, unë besoj që ka më të shoqëruar tonë jetën, për shkak që është një mënyrë nashta prej më të mirave që më zgjidh probleme, ti jesh edhe në shtëpi, edhe jashtë shtëpisë. Kur dojsh me bo diçka, dhe më thonë janë IFA-t edhe ELSA-t. Po, në veç me ta lidhë me një sanë punën e decentralizimin kripto. Për një me, kur të këshyrë historikon e kriptos, edhe qka ka ndodhë gjatë për 2009-tës dhe resot në kripto, se zakonërësër e njartë mashtrohen në sanë se nuk interesohen. Edhe të punë e decentralizimit, ta shkush në një këneve edhe në që unë e kom menimin që s'ka decentralizim në kripto. Edhe blokçejni përdoret i jo në njërën e duhur në kripto. Tash, kur e kom lezu historikun edhe i bësha do farë kërkimet mija, e shësha që tu edhe në s'ka decentralizim. Mm. E që ajo po thëm tani, që ajo mendimi kritim ka shti, non-stop mi thonë që ato pësaja, që ato pësaja më kanë qunë non-stop kërkime, edhe sot jë morën që atë përfundim që zbesoj që ka decentralizim kripto, e kjo më ka kry punë për një sen. Se në kripto njërës më shumë të ngudim pëse nuk tërhekim profit. Yeah. E pëse së tërhekim profit se ju besojnë kriptove që ato në pa kontrolume edhe këto kanë me shku nalt e tjere, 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 mu ma ka ushqy shprehin e tërhekës profitit. Kom tërhek profit, se e kom di që parët ku i kom shtisë që në cigurta. Mm. E prej tutës nashti kom tërhek, po në fundja kom po hojrin se në pozita shumë të mira kur u rotrekëm kom pas mundësi me bletan. E që dikur tjetër s'ka pas, se i ka besu shumë projekteve, kështu që unë menoj si njëna prej arsyeve pse e kom ba krejt research, është mendimi kritik se e kom zhvillu në programe. Mi vënu që ato pikë për që. Para se me dalë edhe njerë të Gjizajrbe, nëse i këshyrë në ashtab 3-4 persona që janë super një uftun në botë, për shamëll e ki Elon Musk, a është një inxinjerë. Edhe, do me thonë, atë njënën e të mendumit e ka atë hatashme. Nëse i këshyrë për shamëll këtë Snowden, edhe ajo është njëjtë e ki atë Kim.com-in. Do me thonë, une, që me thonë, i kam disa komunitete që i ndoj për cilat e di që i kanë do vlera, nërë cilat nuk bin. Edhe komuniteti programirave i ka që ato do vlera minimale, dhe me thonë nërë cilat nuk bin. Edhe për që ata u dalë Snowden, për që ata u dalë Kim.com, për që ata është Elon Musk, etjera. Ti nuk më nëshë nështë atë njëjten me gjithë kur keni që na i financiere ka bo një sen t'ilë. Jo, si t'ka parë, e shkon ka parë. Jo, atë unë dashtë me thonë, një gjote vendimi kritik, se këtë fjallë të nabë, ne kanë shtin loj analistat, që ta oje qëja, ta përmërësh. Dhe më thonë, shijet si kur mendimi kritik o një loj, që apo di emancipimi, atë një vetë tiju në vete. Mendimi kritik, për mu, është emotional intelligence, vëdin, para se gjithash. Dhe më thonë, ti që tha, ke ditë kur me tërhjek, po tjertë kanë vazhdu me besu. Qao që kjo është emotional manifestation, dhe më thonë, emocionalisht, ata kanë menu që jetë se e kapëm do këtë qëtash, ka shku, shka kjo bull, beer, beer, po, dhe pëstaj u kalloja. Dhe më thonë, pse ta trajnonë, ose qysht vjen situata që ty me të bo vec zhvillim në mendim kritik programimi, është për shkak që ti nivelin e durimit duesh me pas të kalitem për te i gjdo norme, nështëta normale që i hasë në baza ditore me njërës që të ndërve pranë, adin. Meni nështëta problem minimal, adin, mështë e bëjmë në sigurata që dhe ne, aty për një presje lunë. Po, meni problem minimal, që nështëta është shumë very freaking obvious, apo këtan, që aty parasyve e ki. Po përshkak që jetu insistuti për me zgjidh, shpenzon 7 orë, 8 orë, edhe nuk del, adin. Nuk del, mirë po ti nuk dorëzosh. Që kjo insistim,
është ajo që të shtimi menue nimi outcome-at ndryshem që mund me dalë presh ati ndryshimeve tua, e kjo të zhvillon vetë veti ju, adem, nuk është jollon e farë procesi që ti e njek A, B, C, D, adem, po për gjatë rrugës, formati i punës, implikimi ytë me kretë qenjen, kur je pasionat, po flasim, jo, si ke një industri vesh për para, adem, po për një me donë se i shetë benefitet për te aspektit benefiteve monetare, do bi tua, pasaj, kur je, kur ki qatë farë kalitje emotional intelligence, ti bën vendimare më të mençme edhe karshi fëmijëve, gruas, apo di me prind, me kush apo kraballoq, atë nuk nervozohesh më një herë, nuk i dënohesh për 15 vjet, apo do të thonë as nuk zohesh shumë, as nuk i dënohesh shumë, po ki në mesatar. Okej, atë nice, accept it, do të thonë, e bën PR review në fund edhe nice, kalim taskin tjetër. Do të thonë, ç'ky është procesi i vetë zhvillimit që të ndodhi veç për formatin e punës që e ke, është një dobi që ne trashëgon pastaj në çdo operacion tjetër, është normal që i përmendi edhe Rexha. Njerëz kryesor që tash i kemi si figura kryesora në dynjo, se cili e ka backgroundin të programirë, pëse se ka rritë me bosh ato farë matje gjelëbër ose kuq, edhe kam rrinë pikën kuash. Dhe më thënë, ka këto e ja, jemi ty apërmend benefitet na, e do të plasim edhe për të këshijet ma vonë, veç është one, njeri u cili është insistiv, ma bua latë, të vojme edhe një krasim. Vlaun tem e njifni ju, po është dizajnere, nuk ka programer. Edhe para një 13 vjetë më duket, i kam thonë, atë një tri afatin, HTML, CSS, sa me shtim, më spejosh në loj me lëkut. Si të po, HTML, CSS, it's a trap. Bro, it's a trap. Po, ishte era 2009, atë në dojësha me familiarizu pak, okej, okay, një 3 ditë ke të mënu me përcija me vëmendje, ditën e kallë, më thonë që qabë të më sitë më thu edhe njërë me mësu programimin, tha e lonë dhe dizajnin, për të bëj bëjtë. Dhe më thonë, Ça më nxjerr për kësaj. Më nxjerr që thënë jo kret më bëj programer valla, jo kret më bëj dizajner. Atë më shumë kum shpenzoi një 3 vjet Photoshop të mënuçi jam dizajner, deri kum paçi s'ma ka dhon zoti valla punën. Atë okay, më di shkon e bukur, shkon e shumë dut. Në dizajn le të themi po, me realizu vet, not my type of thing, apo kupton. Prandaj është një opsioneve që ta vlen kryt më shumë ti. E vërtet, vërtet, më thon, duhet me ditë njëri hallin e vetit për më kuptu, atë më shumë më shku me inati me kryt, thonë patjetër ja do më bëj asha, se harxhon 7-8 vjet. S'ka benefite, kur të më rrinë me një moshë, duesh me i këthy dobit e mundit e angazhimit tënë. Prandaj, jo është do njoni mund më bo për një me, jo është do njoni mund më bo programimi shkëllqim që vishna e përshkrum që ka dhe nivele dhe mbranda programimit, ama ata që e vrejnë që ka një pasion, pja u klikën adin, është njën prej fushave më nëjtë matë levërdishme që mund me zgjedhë njërë ju në karierët vetë. Po si fushet levërdishme që është, se një vakt për një me interesimi u konë shumë a jultë. Edhe veç u shku të rritë, tani nuk la fakultet për ashti shkenca kompjuterike në kurrikull të vetën edhe të e bo marketingu që kërkursin asë tamë sënë marketingu në tje, programimin. Ta shkoku i qësoj FOMOS, që i thojnë në Cryptofear of Missing Out, shumë njerë, jo në krypto, se të një dhe që në krypto. Sa ta bëj ki hofë? Oshtë termë psikologikë. Shqore. Tash kjo ka nxit shumë lakmi të njerë që hajde më repohina edhe në programim se qëtu po ka pare, sene. Tash unë që shë këmë po, që si rjedhojë që saj, ja ka njës edhe njerë që heqbe s'kan po saber as me kompjuter, as kur gjas s'kan se qëre për më po për një me programer i fort, ose me kon gamer për shambull bosh, në menej që bosh se e dën kompjuter, nëse je mor me hak për para, ose edhe njësit ka kompjuteri, po mës me prej kur kompjuter. Edhe me hi vesh pëse këtu po ka pare, tani që kjo ka pru, ta shi jo e dini ma mirë se një në industri alo, po në menej që ka pru kualitet ma dëpë programerave. Ta shtë, po du me diskutu që të pikë që apo menën edhe njëjt, a e kanë zi që kjo fomo me hup kualiteti i programerave, apo ma mirë është që shto vesh letin se po ka kërkes të modhe dhe i gjujnë adikon. Do perceptime kanë ndru që që kena mësu para 10 vjetëve. Dhe me thonë para 10 vjetëve u konë shumë qaj fokusi që bonus specialist mësu po generalist. Fokusohu në kualitet, mësu fokusohu në kuantitet. Ta është pak ma ndryshe. Përshkak që e kam po që po funksionën që është. Dhe me thonë, kuantiteti gjithmonë cilë kualitet më shumë. Dhe që kjo vlugu i njerëzë për me u bashku ose mu bo programera, unë menoj që në fund kryon kualitet. Jo krejt kanë me dalë ma kualitativ. Mirë, po kjo bjen ma shumë njerës kualitativ.
kjo është probabiliteti më mri kualiteti është më i madh. Sakt, domethënë është formulë thjeshtë që kumle, po më ne që kum pas në disa vende që aty më kanë drumën që po duhet më fokusu te kuantiteti e jo po më ne jo te kualiteti, për shkak që kuantiteti ka më pru kualitetin. Është një farë fore Nasradini që ka thonë mos më kshir hesapin, po kshir më kallabllokin. E kanë përmend më herët plesht. E tash po gjet, ç'kjo është ajo ç'më thonë e njëjta me këto. Nëse e këshyrim tash për shembull edhe te këto te skuadrat e futbollit. Ka do përjashtime, po domethënë çatu ku ka më shumë popull, gjasa ato që kanë medalje ekipe më të mira. Tash heçi kinezët dhe indianët ata s'kan nuk janë marrë me futboll. Mirë po, për shembull prej Kosovës është problem pak me medalje. Kroacia është një farë rasti, domethënë një rast kështu përjashtues. Mirë po, unë mendoj që nëse vjen kuantiteti, domethënë ka më urrit kualiteti. Edhe na ashtu jemi 1.8 milion popull në Kosovë, ashtu që jetojna, mendoj që sa dushet gjuhën që tash në programim, besoj që veç bojnë mirë. Aty këtu mund me pas ndaj far shkarje, ndaj far shkelje, po besoj që prap kuantiteti ka më pru kualitetin, edhe tash nuk është që ka shumë programira në Kosovë, nëse dikush ti lyp ty 50 programira, është pak problem me kërkesa është më madhe. Po dashja me thonë nisan. Çka po mundson programimi, për shkak se literatura është këtë anglisht, domethënë po mundson tani njerëzve edhe me hulumtu. Rrjedhimisht ju jap më shumë informacione, ndoshta edhe po bën më të mëshëm nëse më i më thon. Unë kom pak më ndryshe. Pak më ndryshe. Tjetër. E kom vërtetu sidomos viteve të fundit këtë dukuni, edhe për me krahasuar ndoshta me bëma të prekshme, është njerëz sikur puna internet kafeve mas luftës atë. Më thonë se e konë djallin a i shveqësirit ti, e i kanë qëllu babës tonë 50.000-100.000 marka, ta ka qëllin internet kafejnë tonë dhe me 30 kompjutera. Ti se ke pas haberen, ati veç u tash menajt që aty, mja u marka një. Po, më në shu e shofë. Shë edhe nalë kompjutera. Po, më thonë, është kjo nuk o dukuri që më thonë fatkeqësisht nga ka prekja dhe industrin tonë, sepse gjdo hype ku ka, bëdën, njërës kjo natyrshmëri njërzore, marin tur që ten, si bu bashfabët, adin, me marrë kështu se mënen që aty ku ka bereqeti, ke pa të na, qelet një furë, qelet mas 3 metrave tjera të vjetre, mëse mënen që kjo bërë dullë cela metë, tash kjo ka me të mrapa. Nuk ka, ona tjetër, nuk ka nëjë rëzik pëse njështë, adin, marrën shumë në numrat mëdhej me u kështë drejt industrisë, për shkak se që ka prodhu për mure, që kjo vrojtimi jem, po? Që ka prodhu që 4 vjetë e fundit, ka prodhu një dalim të jashtë zakonshëm mes programirave që unë i quaj mediokër edhe programirave hakikat. Dhe më thonë, industria vetë vetiju tashmë përbon filtra shumë ma restriktiv, sepse pe din që entuziasmi njërzve më u kyqë, adin ti inspirun prej pareve, që përdi une më u kyqë industri, edhe filtrat i ka bo shumë ma strikt që duesh më konë për një me se njërë si dëshmum ti, letemi kompaninë ku përna ju, kretë se njërë e, adin nuk ka as një mediora, që përdi tënë beginner. Nësë pja dinam në këtu në nërë senior, nuk pja dinam në. Mediora, ne se tashe, hu për njerit, adin ka një. Po du me thonë, filtrin e ka shtrëngu vetë kompania dhe sa tjera i djetën, për shkak që numri i indianceve që ta ky, e i pakive, panxabatje, është i madhat, me ata së më në shmështyt, mujnë me numër dhe ata vesh prej eksistencës. Mirë po, outcome-i i rezultatit cilësies që ofrojnë, e ka bo me kriju një PR të keqë për vetë vetën, e që ala na ep njëve teren për me mujtë nga me deportu, për shkak cilësia në ndryshe. Merë tekstilin të temi njëta. Çdo njëri mund të futet në industri tekstilit me tesha, apo ja qet një logo, një brand. Mirpo, për shembull kur blen ti çapo diun e Zara ose H&M atje, shkojnë edhe presin 3 ditë flen aty jashtë për Apple produkte, apo kupton? Pse se PR-i është shumë i lartë. Noshta në cilësi e the end of the day, kur ti shtin në maçin, dalin tre numra më të vogla dhe ato, atin, I don't know. Mirpo, poenta është ky ka kriju PR për shkak që në një interval të caktuar kohor ka prezervuar cilësinë që ja ka dhënë emrin e madh që e ka tash. Ngjashëm edhe në këtë industri. Gabimi i trive më nëzit drejt programimit është kur e njën veç elementin e direktimit monetar, po. Kjo gabim, sinqerisht, trashanik. Nëse se nuk duesh me hitin programim, do e mos vepse o parja. Se në është ati e noj sales, e që din mi organizu nja 3-4-5 programera, e ti prap fiton ma shumë në funda, adin si një forja e Bostonit, e keni një. A i tha që për mjelke Bostonin, po fiton, adin, qa po di, 30 cent. Ky që përshkon për jablin, për fiton 20 cent ma shumë se prej ti, adin që pëshet. A i që pëblin për këti që pëshet,
pe bën long të Bostonit, po fiton sa dyer këta dy bashk. Ai që e kam su këta që me bën long, po fiton ma shumë se të tre bashk. Që kjo principi edhe në programim. Nuk e do më zdo që më bo programmer ti për me bo parë, së nështë ati më shumë ka një marketing i mirë. Më shumë ka një qabëti, organizatori i mirë. Një PR, outreach që bën të mirë. Ati në dhe ti rrinë me kolar ati në fund. Së do më thonë pa tjeder më fut ati në fush, përse ke tjeder kërë. Nuk e rrezikon kërkon të dijen të dej, po mënoj, nga aspekti fetar, as diskutota, e punë se e dim na që risku e i domë. Mirë po flasim edhe në aspektin e garës, nëse vjen shpreje me hi dy veta, automatikisht cilësia e filtron njën nëse tjetën, atëm. Edhe nuk ka na i farë kërcënimi, po a për mu mendoj që i ka bo herë numëri, pëse se i ka stand out, apo ata që janë ma hakikat, më ka bo dobi me njën, normalisht kur jenë fillim tutësht, i thu, ja, na morën punën e me të papunën, kur jenë fillim, atëm përblas të karierës, mësaj me kohën nuk i vërën kur farë zhurme, kur farë kërcnimin të aspekt. Unë ju thash në fillim, apëse kur të nëzaj hesh, vetë shkon. Lejse, kem. Kena një zvonë, kena një zvonë. Dijej, 9.20, 9.20, a vo? Në soja kena njës, 9.15, për afërcesh më doke. Pa, vonë kena njës. Kena, kena ku. Nisan e përmenëm edhe porzit, po vesh kaljuma ne. Njoni pisan e matë për fulluna, për momentin edhe para një një over chat PGT-ja. A ke qështë të? GPT. GPT-ja, po përzit. Tash, pjo kejtë është ndërtu me mi inteligencën artificiale, machine learning e ato ushajnë ato teknologjit. Kom po shumë menime, dikushtu tutë, dikush, po thëmë, jo, po të e mirë prit, e po du me ditë mendimin e ju, që shpeshëni, se krejt pytje që i kompone jenë, so ka me rreziku që këj projekti, so ka me rreziku programerat. Se do me thëmë kë, so nuk e këm dit, po më ka zhej lobi, joha, tha, vishë thu shkru ma kodin, ta shkru. Ta qonë. Po, e ta shso e shenë jo që kjo, i rrezikon programerat, edhe në përgjithsi. Që është shenë inteligencën artificiale, a është shenë të rëzikshme për njerëzimin, a është shenë që ka me konë një teknologi që ka minimu njerëzimit me shku shumë a përpore se so ku është tash. A dhe të poljumë? A den, përgjigja ma e thjeshtë për këto, si kur në shumë qështje nështë atjera tjetës, është it depends. Përshkak që këthejemi prapë nështë anë fillimin e diskutimit. Dikush po thot duhet me pas regulator, ti fole për që nuk ka decentralizim, në me thonë ka një regulator në prapa skena tjetë që jo të e për cjela, apo nuk është fully decentralized për kryptot. Edhe këtu, nëse themi që AI-ja duhet me pas një regulator, a jemi të dëshmitar kret korupcionit në fusha politike në katër onë, jo vështë të na, përflasë nivel global. Tash, regulatori mundet mu i influenco, mundet mu josh të përdorim termin politically correct, prej big farmers, prej big techut, prej big furës, whatever. Në më thonë, çdo kush që jo big e i ka kelet, mundet regulatorin me e persuade me shku një dimenzion tjetër. A ka dobi prej AI-it, është pa diskutushme një gjërë tjilë. Në më thonë, jeta bashkohore njërzore është e digitalizume në gjitha poret. Neve nga ka po ma budalë që është vërteta e pashmangshme, për shumë, pëse përmendi këto t'inglonë është absurd. Po, kur im konë të më kë, 2005-2009, në atë ko, e këm pas një kolekt punës, asë një numër telefonit nuk e ka shru në telefon. Kretë i ka majtë përmenç. Dhe me thonë, i ka njohë në bitë 200-300 njerës, kretë numrat e se cilit i ka pas në trunë. Apo putan vesh me të rjekë paralelin. Kure menon ku jemi sot na, që të mënë edhe pytjen me të sfidu dikush në kafe, mas pa këti, që a bëjmë, e thirin babën Google atje, me në adonë gjevoa, për përmja mujtë argumentin këti. A vë shështu? Në kjo ka shumë implikima, dhe nuk ka shumë e thjesht, po si shtori po t'inglën komike, po është e vërteta famkeqe në anën tjetën prapa skenë. Për mu, si mërë si këm pas masterin vjenë sociologia, dhe në opak brengosën, në faktë këm pas sociologi, teknologi, relacionime së në dyjave konkretisht, ta është kërpër shofë masa vjetëve pia tjerit, është gogja brengosës e në disa dimenzione. Njotë që mu më i kimendja, pak sa paranoik në është ta me shku, masi jam ishu shtarak pako e frikshme, po duna me përmen, qatë GPT-ja, ja bona një pytje une gogja komplekse, në dhe me një tasë që e pata me zhvillu para triove, bukvalisht. E ta shka shumë parametra të larmishëm për me mujtë me arme një përgjigje, duesh me testu të i qabëdi une, enorm numër
testimeve me i bo, për më mujtë me po cili prej flagave e logikës që jetë o implementu, ka me ta zhjetë rezultatin. ChatGPT si ja përshkrua me një paragraf katërresht ashtosh, edhe më dha përgjigjen, dhe më thonë pap, këshu, të rrësht bashkëresht, me se cilin flag veçan. Edhe më kapi një farloj në zeti, rrësht në trupë e kalëzhej. Tash, nëse on në browser, a ka rrezik të, pa rrezik unë më konë qabëdin, manipulime, adin me shru e-maila, sales, marketing, në send, ti me pak, po më përshamë ta që milën me social media marketing, du të mi qitë pipunës ata copywriterat komplet. Po, se s'ki nevoj për copywriter, kur ta prodhon kjoj akademik atin tekstin. Plus, kur ja përshkruun aspektin emocional, ChatGPT, whatever, OpenAI, kur ja përshkruun aspektin emocional, din me ta formsu ty tekstin, preqa ti interpretimi sigur më konë qenë njërzore që për ta kupton botën që të nga, për kupton. Më nëse i thu ti, write this text while being a little melancholic and, you know, informal e bla bla bla, komplet aspektin emocional të implikimit tëndë, kur do mu reprezentu ta t'il, i sheti që ato nuanca, që ato ngjyra, i kontekst. Kjo tash kap një fërë, adin, një loj parajatije. Po nëse onë browser, për pos që i le pa pun copywriterat, në është da në kishme pas në ai dom ekstra të matë tjetër. Merë ti ChatGPT-n si monster, edhe tash me noj e kështu. Njetën e përdiqme, kemi që përdo të rrëgja cili ke aparati që ke blej mashina, e të terjes teshave. Oh, bra, tjese. Unë e kam edhe shporetin me rrymë edhe ato enve që i lanë, me rrymë edhe frikin ajo, qa lavatricia me bluetooth, kretë me bluetooth. Si kumë lidhë, që zotit asionë, veç, po du me thane e kanë mundësin atin. Me gjëndit e një farë robo cleanera, ke po një farë elementi që i lëshonë edhe ta paslajis. Po. Ato, po. Tash, dalin ajo roboti që jepa temrin në arabi që jepa në shtetësin. Sofia, Rames Shpirti. Merë Sofjen ti, edhe Sofja se ja integron ChatGPT-in, whatever, okej. Okay. Edhe Sofja tash, ti e ke ble, së është juti, customized AI, apo? Po. Kalon mirti me to, këshyr filma bashk, whatever, bon mua bete, shau ka ndodh një Japoni, tash e pap, ta e për rezultatin atin. Po aj regulatori ati, aj burri mirë, apo? Po. Ty të kashtin lizez. I ke hinë në syti, adin së pëtën. Edhe Sofjes që jashton, sigur në kinta është ndodhe me këto green cardat e Covidit, e ke po? Kretë qytetit ja qiti rrët, këtë infektu mjeni, adin. Edhe i qojnë në karantina tje, në për ato farë banakat. Edhe këti Sofjes, me chat OpenAI, ja jep instrukcionit, dhe thëtë, qyrë që kjo ka bom shërë. Edhe vjen me qaçkalist me tufje. Pathik! Po. Me qaçkal... A në frymën jashtë. Më thonë, tash, po t'i gëllë, na po keshim. Po jemi tu e jetësu, po, mendoj, unë e kemi mritë e pika ku jemi tu e jetësu filmat ala Ellis Book, adin mas... Minority Report. Bra, Minority Report, mas në njo me Matt Damonin në altë që është ajo qyteti moderni, se di e me shken. Me Will Smith në doket edhe një është. Me... Ai robot, me Will Smith, bravo. Matt Damonin është ajo dalimi klasave, bravo. Ajo është një editora atje në altë edhe këta pelas gëtë business, adin katonaria poshtë. Është matë fortë e në ata Meksikan që qojnë në zëjës në altë. Në një realitet tilë që e këna pa para 6-7 vjetë në film, na jemi te pragu i jetësimit plot. Alexa pja qëllë dirën. Më thonë, tash këtu jemi, kjo është ajo dilematike që shfaqet për mu. Adin, ajo në kretë burat mirë si unë që mësë me kesh përdore e jojnë, për shumë, dhe thonë. That I don't know, my friend. Adin, historia, njërzimi, po dëshmonë që you cannot trust them with everything, abetin në atë aspekt. In a nutshell, që është për mu brenga të qenë që pise e moment emni në rionë teknologi, për mu të ashtu veç fillon më shfaq këj preokupime të ndrejten, edhe shodhe na mu i me bo një counter, që është e virusi, antivirusi, na na i counter Sofia, që vëdi, si edhe me u përgatit mu kënë të gotëshëm. Ne e jaj pashtet të mire. Po, burë të mirë. Ne e jaj të mirë, programer. Kështu, në më thonë, nuk janë pak njerës për e këty në liderve të teknologjisë që kështu e kanë thonë eksplicit që i tutën AI-t. Në më thonë, nëse kush e lexon këtë historinë, përmën e biografinë në Elon Musk, aje përmenë ma shumë se sa 2-3 vena që qka është të bo Google në frigona. Për njëshe OpenAI, në më thonë, prej këty në co-founder është edhe Elon Musk. Ma vona i me sa ID-u tërhek, edhe Microsoft i ka gjujtë parën të. Për ndryshe, Bill Gates është njëni prej tynë që ka thonë, s'po mui me citu saksisht, edhe që ato kështu e lypë, ka thonë i tut në kohës, kur inteligenca artificiale ka me ranë në botën. Në më thonë, edhe njerëzit që janë fulli në teknologji, e din në rëndësinë edhe friken që mund më keshë përdorë. Mirë po,
Që përmendi Labi edhe Arioni për këtë punën e regulatorit, besoj që ka më pas regulator, kind of regulator, është për shembull, janë ato, është ligji, tash di që kam ndaj ligji që ka bërë për robota, që janë ato, do të thonë janë katër rregulla që duhet me, ose katër parime për një robot. Njëna për ty në shajt zguzan me sulmu këtë personin e tjera tjera. Mirë po besoj që, sigur që këna ponë për filmave zëtimur, këna konë të vogël, kam u konë një asi shkencëtari i keq, që kam me ardhë bashkë me atë armatën e robotave edhe më në sulmu. Mirë po besoj që kam e pas, edhe nëse tentojnë me i regulu, edhe me i bo robotat e mirë, kam e pas që asë i Meksikan që qojnë në zezën. Për shumë, lune që ka bona, këti chat GPT-s, i thash, shkruma një letër, do me thonë, në form të personit prej Nigeris, i cili është të lypë, është të kalzu që, do me thonë, e ka një shumë pareve, po, një shumë pareve që ka me të adhonë. Edhe, do me thonë, zakonisht kur dojsh me bëti qka kështu ofenzive ose të keqe, chat GPT-a ko gjë e dalën, edhe e nalë. Ato nuk diti me nalë. Dhe me thonë, ma shujti një artikull të madhë edhe të mirë, asë ma mirë se ata shqyqoj një mejlët. Po, ta shumë, shkruja për që to, me që të bjamër, kejtë në reqë e pashloj. Sa i përket programerave edhe njerëzve tjerë, pak po lidhën senet, dhe me thonë, prap menoj që generalistat kanë me fitu, për shkak që generalistat kanë me mujtë me të i njoftë disa fusha, kanë me mujtë me përdorë inteligencë artificiale, për me mujtë me pru solucione interesante. Për vetë developerave, kjo inteligencë artificiale që aplikohet në programim, është sikur kjo intelesenca në vitet e 2000-ta. Dhe me thonë, kur ja kena nisë me shu kod, ajo ta u shkutu ta plëcu. Dhe me thonë, still kjo nuk din me ta pru një solucion të duhur. Ti duhesh me ditë programim për me i kërku asaj. Mirë po, çka bën domethënë kjo vetë tashun çat kodin boilerplate, që domethënë që dihet. Unë domethënë kam të aktivizuar edhe kum pagu për një vit këtë Copilot të Microsoftit, domethënë edhe çsi kodet zakonshme, forma, çforma, implementimet, funksione, më nuk i shkruaj, se ato veç ja nisi, i shkruaj bile shqip, i shkruaj komenda, i ma shkruan në vazhdon shqip, ose veç japi përshkrimin e metodës e funksionit e bën vet, ose shkon të e këshu që ka jetu të boti edhe të ndiman, po kjo nuk është mazgjith mu problemin, mirë po si me thonë veç umë ndiman e kam një dikon që është që kam su prej kodëve të kalume, edhe të mundëson mu kanë pak ma produktiv. Mirë, te AI-je që atë silet edhe blockchain, edhe që është njona pe i temave nështë që sot, ose pejterë me veç se sot edhe kesh përdoret, po edhe përdoret mas shumë ti. Unë e prej që sa kohë jam kripto edhe të interesu për projektet ndryshme, e kom po që jo viste na, po në krejt botën ka munges blockchain developerave. Edhe në fakt ka shumë projektet mira që nashtë për kitë i ka 20 programera, po për 20-ve vishë du i kanë blockchain tjertë i kanë këtë nërta, se nuk ka blockchain developera. Ajo ka ro më marë, ose ajo ka ro me ledzu për projekte në web trash, për shambull, ose në krypto, që ka do qenë defje, që ka do kuftë, që ju mbo me blockchain, edhe qyshe shene të ardhmen e aplikacionin me blockchain, edhe se do mas në web trash, se për arsye, unë e di që, për shambull, dhe ti gjezë, në web 2 shke e programu në stop edhe vazhdojnë me programu, tash po vjen web 3 shke, aja keni njësë më bogoti, ose aja ka njësë programirat më bogoti, me mësu diska prej blockchainit, Solidity, ose me mësu në njënën prej blockchainat, Polygonin, që pas këti që është njënën prej blockchainave që ka infrastrukturë shumë të mirë, po du me thonë që a jeni të përgat dit, ose a shenë si tardhme programimin blockchain. Se na jem të shku ka web 3 funksionën në blockchain. Edhe po, më starëm e cekë. Po, ti edhe e konë në konferencë në Web Summit në Lisbonë, edhe e ke po do me thonë që në të thashtë i këmro pishmën, që si mo. Po. Se ka post në ekstrem shumë shumica e kompanive matë një uftë në kripto në konat. Po. Realisht në Web Summit, personi i parë që ke ati të iftu në panel, ke kë CZ, apitojnë CZ, a CZ, dhe me thonë... CZ, ja, okej, CZ, ja, dhe me thonë CEO-ja i Binance, edhe
njona prej pyetjeve që ja bën aty na i than, a është si më thon, tash janë në rrok kryptot, edhe a është kjo shaj që më thon jem të shku drejt si më thon aty në përfundimit të kryptove. Tha, unë jam personi i parë që më keni thirrë në Web Summit, do më thonë edhe po vetni, a kanë mëro kripto pse keni thirrë në kon tjetër? Kush është më i rëndësishëm? Do më thonë, mua më keni thirrë, se jam më i rëndësishëm. Do më thonë, nuk është rani, tha me, a dhe mëro kjo, ta është kripto të mujnë, pojnë atë caktur, mëro po qmimi. Mirë, po sa i përket teknologjisë, në besoj që teknologjia është këtu, për menajt, që thojnë, anglisht. Unë realisht ka është, do më thonë, jam familiar më përgjithsi kështu me terme, me këtë farë, me teknologji, nuk është që ja kumë njësë me bo diçka, realisht kom plan, kështu konkret qka me bo diçka, e njona për i ty në është në Ambra me bo një coin, në Ambra, qoftë, do më thonë, me maru një coin për mi një blockchain, existus, njërë që njerëzit, kur ti në Ambra, edhe tash varësisht çu performojnë me taska në fund të projektit ose në fund sprintit me shpërblyer me çat numër të caktuar të coinave. Edhe për çata shkova te poligoni me vet, ata e kanë infrastrukturë të mirë. Mirë po, tash ka mujna me pa, thuajse domethën çajo që u kon në web 2 është ka replikohet në web 3. Nuk është ndoshta e maturuar me hala, mirë po ne besoj që nuk ka monol kjo. Edhe blockchaini gjon, domethën aplikim të madh gjithka. Thonë prej sen, unë besoj që hala jemi vështu e ato të e scratch the surface, po për shkak që aplikimi i tina shumë ma i madhë. Për shambull, unë kum punu pak në agjension kadastral. Aty tokat, dhe më thonë me u majta historiku i tokave, aty ka shumë rëndësi, me u ditë prona prej kujnë atë të kushë shku. Dhe më thonë, qatë mënyrë me një database relacionale, ose me një database që nuk është relacionale, ose me një vend të centralizum, dhe më thonë, nuk ma mërë mene që është njëra me e mirë me urujt. Dhe më thonë, për ta, teknologjia blockchain i shkon, si më thonë, teknologjia ma e mirë, ose ideale që pëtë të labi, për me mujt me urujt, ajo farë qeni i bloqeve të prëndësis në një parcel të caktume. Edhe është ajë problemi tjetër, se të kopjat botën, po se në troje tona ma shumë që se të përmene blockchain i menojnë që Kripto, po. Blockchain e vishë teknologjia, sakt. Që kripto t'i ndërtu me to dhe blockchain i gjonë zbatim në gjdo sfer tjetës. Po, realisht kripto është ajo që ja ka dhonë qatë hojpin e madhë, së do mos bitcoin i kur ndërtu në 2009 në ta, se sot si të përmenë për njëme blockchainin, sinonimi saj është bitcoin. Po, këtë njerë të vishë konë menja të bitcoin. Na, polinë atë poligoni, se që tash, kur ke kresh FTX-it, që ra kjo kombimori FTX-it edhe që u zhdukën do miliarda, që kjo nuk është e rastishme, as nuk është sefte që ndodhën kripto, se zakonisht për me shku të botomi, të pikat ma tëllëta, kripto du të me ndodhë si sësa, nëse po është shumë problem me ullëqmimin tash. E kështu që market makers bojnë që si veprime për me shku që ato. Diskutëshmë për një farë projekti në kripto, edhe në thash bënë, në thash me Polygon, se për një me i ka fiat shumë ma tëllëta se këto tjerat. Edhe ka performu shumë mirë, edhe po vazhdo me performu mirë. Po, kur boni crash FTX-i, janë nisën projekte mi u dojtë krevet zezat, se tash, mas FTX-it është Alameda, një hedge fund që ka investime në për projekte ndryshme edhe një opitu në Poligoni. Edhe qatë të, u ribinda në fakt që ma mirë është më një siguria, se so, me thonë, fiat e lira. Po. E kështu që ju thash aty në këthane ma mirë në dhërjem se... Ma sigur që ato njerë rrëni që ato ditë këthejt bull marketi. Ka në ekstrem shumë zhidhe në blockchain, edhe për shka i përdur, në ekstrem projekte të mira, po veç po djotë... Shama djona për projekteve të mira është kjo Alchemy, që është... OCH. është, që me thonë, AWS-i i Web3-shit. Ata e kanë infrastrukturë super të marë, super të mirë, që ti më nësh me fillu, me zhvillu tashtë, nuk do me thonë me mësu për shembull Solidity ose një gjuhë programuese që është specifik për Web3, ata ofrojnë me API të ofrojnë infrastrukturën edhe ti mundesh përmita me ndërtu. Edhe besoj që çashtu kena me vazhdu na me ndërtu. Kjo shumica tash që përbohën, kretjen të e bo blockchainin e vetë edhe të ofru një farë infrastrukturë që hajde të zhvillo këto, bilefti jemi e ka pos një sen shumë të fort, Fantomi, 200 milion dolarë ka pos vjetorën program incentiv. Mm-hmm. Për developera. Hajde ju zhvilloni network tunin, edhe na ju japëm ju e porë edhe ju japëshin. Dejnë 200 milion e kam posë në vetë që i kanë shkip. Tash të rëndësia programerit edhe në blockchain, të rëndësia një programerit fort,
shihet pikërisht në FTM. U kanë edhe është hala ndre krye njësh njëri pi developera më të mirë në blockchain. Kur dulaj pe i fantomit se dashti kishe me bëni far pushime, ja të çishit bëkë shmimi se programeri i mirë me një projekt tjep tjep krapo edhe i beson çati projekti, se unë soj analist fundamental gjithë këshyri kush është, qëfar programera kanë, o stafin gjithë syrë shakëshyri e gjithë syrë shakëshyri programerat. Dullaj, i rasë mimi, u këthyjaj, hypi shmimi fantomi. Do me thonë, njerës të shojnë shumë, shumë nëse është një programer i fort me një projekt krypto, me në herë i besoj. Se ta është edhe ndërprejva ty të pjesa e blockchainit. Qa jo, do me thonë ato vijat morale që i përmenum të komuniteti i programerave. Jo, në veç përdu me thonë të aspekti kërkesës e krypto developera, blockchain developera, është hype transitor, ta kemi qartë, është dhe me një aspekt, atë mështë i thëjmë që s'kan me dekta kur, se kan me pas kërkesë të në kur, në është njëjtë, të kujtohet të rejshë me shumë gjasë, kur ka ndalë iPhone apps, atë, there's an app for that, atë kujtohet. Ke shku dhe në 250, po flasim para 10 vjetë, 250K në atë vakë, se tashmo inflacioni u bë normal, atë 200 me kapsi një programer. Po po flasim në atë kohë, deri në 200, 500 është da kanë shku me programu, me pragu dikot që ka zhvillu një aplikacion me iPhone. Pse se hype u kanë enorm në atë vakë. Man, kush ka bo aplikacione për mobile, u kanë, man, you're the shit, man, OG. Në gjohë që më dhe qëtash në krypto. Më thënë, deri sa të stabilizohet tregu, deri sa të shpëllohet tregja, we're scratching the surface, kam e vazhdu me këtë intensitet edhe me kërkesa koma, se kur i ki dytë mirë që ta programin blokën, dallimi çfarë do të thotë? Dallimi i bllokut është ajo nevoja e matematikës, ndoshta e njohjes librarive atën, sepse nuk mundesh me marr pozicionin me kriju një blok tonden, se pastaj vin plot implikime të hostingut, të sigurisë të tjera të tjera dhe veç se çi ke rruga veç hostem çka të vin bllokut. Po, domethënë nuk ka very straightforward solution task të tjera, prandaj duhesh me njoft shumë parametra për me bëni një blockchain të mirëfillt. Ama në momentin që stabilizohet industria, dalin çdo ditë më tepër libraria, veçanërisht komuniteti JS-ave, që inspirohen çdo natë që vin me vjet me kaj librari. Që është një librari që, domethënë, çështë e kenjoni, ma përpara po del një JS librari se sa që pi del Tom Litem a foti. Ma, true, domethënë, më ardh me lecu që edhe për shtresën që nuk jonë është atë nivelit blockchain developerave për një serioz, thash, kanë më të bëjë edhe të tjerë, atë blockchain. Unë jam të bëjë një mini projekt që po du me belshu, me këto farë kontraktat e etherit, a vëdhen. Edhe me pa që qështë funksionon teknologjia për kureshtjet. Unë nuk jam në krypto. NFT-jat e gjeza. NFT-jat, po, okay. NFT-jat e gjeza, me te përpona. Okay. Jo, nuk kam me NFT-ja, anyhow, për jenë të avesh me pa qka janë implikimet atë në brenda teknologjisë, edhe shef që për një me ka letësime, mirë pa e që e njef theoretically speaking, atë në më ke njef për një me anën teorike, edhe pastaj din me mbrojnë implementim, normalisht, kur jetë deficit e pak vetë din me bo ato, 30 vetë ju vle, kjo supply and demand, apo këpëtan? Dhe sa s'ka supply mjaftushëm me programirat bëkut, demandi është i nalt, çmimi është i nalt. Së të përmen, supply and demand, mu veç mi zaton dy vija, sistemca dhe supporti, në qarta. Dhe që ato ishë. Dhe thonë, qashtu është edhe kjo industria për momentin. Dhe për fund, një pyqet fundit, o ne di që programimi është tepër nga kën. Në fakt, dinë edhe me të aprish me shpine, me qafe, me nerve, me kejtë. Ajo ma e pak të, që ati me bërë një gjatë tjetër. O ne tash, te qafe dhe këto është aktiviteti fizik, kush dhe në më marrë, adin ato i ndrejshë. Pse që kështë që shë menagjëni kohën që e kalonin programim, ose që shë ndonë një kohën që me kohën, gjdo të ditë i freskt për me programu, se o ne di vetë ju më konë që ashtu e di që të vinë me konë i freskt nesër në nënkërqoshe, ju me konë hunë e buzë bashkë. Njoni, theke, për këta që marrin kredi, theke po flajshin si kur fëmija, dhe me thonë, kajnë, kur lodhën të kajtë, ta njëzën gjumi, kur ti del gjumi, apet ja njësin me kajtë, po këtë që ashtu dhe na në programin. Jo, është e rëndësish me lab, dhe me thonë edhe aspekti fizik shumë, përshka që unë isho programerat, unë nuk jam najfar tipi sportiv, po tentoj me shty vetën, për momentin që tashtë këtë farë regjimin e kom, dy ditë një javë kickbox dhe të premtë në futboll, kështu që se e di që është edhe në aspektin shëndetësor, por për shkak se po rrina shumë në karrik, edhe ajo ndikon, nuk kam qef isha, edhe nuk kam qef me i pa djem, domethënë 20-tat, edhe domethënë me shumë kilogram, edhe pa mujt denkotin e parë me hedh shkallëve, ato besoj që
nëse dojnë ata mja bonit mirë të vetës, ma shumë se sa që me mësu programim, është mirë me umarë me diçka, dhe me thonë sport, s'po thamë me shku fitnesa, diçka me kështu, me trup të vetin, me dalë, me hec, është, Gjeza besoj që e spjegon ma mirë këtë aspektin psikologjik, po unë veç e di njësen kështu praktikisht ka ndodhë, shpesh ka njerë zhytë është në problem që janë isë me dhim të krytë, edhe është shumë sen i litë, e thirë dikon edhe janë isë me full me to për problemin që e ki. Edhe tu fol me to, do të thonë e zgjidh problemin. Ata shpesh i thojnë këtë fare, e mojnë do kanë një shot në tavolinë, i thojnë mi fol shotës, apo vetëm. Edhe ja nisi mi fol shotës i ka thonë, "Hej, çu bësh këto ka problem?" Edhe tu i tregu, tani të bjen mend edhe e bën zgjidhjen. Një san tjetër praktik kështu që është i dëshmuar është me u largu piç atij problemit, me dal dikon jashtë, me pini kafe, me menu diçka tjetër, edhe kur të kthehesh, po zgjidhja u ardh, nëse është po për shembull po ka varësisht në çfarë probleme je, çato problemet që janë të shtira me u debug, që ato mas shumë ti ta lodhin kryt. Se kur s'mun është me, derisa e she, e ki kështu ndorë, nuk ka problem, po ka njerë kur ki na i farë sani me debug dikon, ku nuk është local, është dikon kej tjetër, din me ta nëzaj kryt, edhe qa jo, unë e për veti programoj, po a di qa është ma problem, se edhe qa saj kësha dash një këthy, pak edhe Gjezin këra pas shef me ditë përvoja tina. Nuk është shumë shtirë me programu, apë edhe edhe me të nëzaj krytë prej programimit, se të ke fundit tje me na gjënë vetën. është problem, kështë është këtë gjësfin me edhe është fan edhe është tonat me menagju programira. Ata që nuk i njojnë programira, që si në programira, kur të menagjujnë programira, ata lujnë, dhe me thonë lujnë. Njani theke, pse theke ju programirat kur si qelni telefonat? Thash, a ke provu me thirë dizajnera në herë? Edhe kjo aspekt i menagjimit programira, për shembull ekipeve të programit, është kogja interesant, se zakonisht bjen me menagju me generata matreja, është shumë interesant, unë dhe për veti e kum, kështu, jëmë knaq me ta, edhe pse, si me thonë, nuk janë, s'po thamë nuk janë sikur njerëz të tjerë, po nashta për shkak të hype-it, për shkak të këtona rrethonave, janë një botë pak ma ndryshe, edhe për shkak që kena me folë për sene abstrakte, me ta nuk është për shembull kape një shati, dikush të po motivoj programirat, ju thamë njerëzve shpesh, nuk është sikur dikush për shembull që punon punë fizike, aty mund të shmishku, ose për shembull dikush që është në UFC, i thu, hej, kape, mshoj, edhe ai tani motivohet prej ti programi, nuk mundesh mi thonë, çit janë if çatu mshoj, atë, mshoj enter. Domethënë, duhet me pas një farçasje pak më ndryshe me ta. Është kjo interesant, çka pas shef me ditë këtë përvojën e Xhezës me programira. Unë këto në fund, po të më adresu. Labe, kështë një shumë e rëndësi. Unë tash për prejtë, domethënë, këtë mosh mas mbi 15 vite të nejtë në karikë. Kur im konë ma i ri, nuk e kumë vrejtë si problem, që tash ka fillu mu bo problem. Qa kumë bo për me fillu me shfështi pak në levizjeve të vetën, e kumë marrë një standing desk që një vit, edhe një karik high quality, o të më falenderu prapanica edhe vetë vetja, se dhe më thonë, edhe një jam rahat, edhe dyta, peqoj tavolinën, rri ka një orë gjysë si në banak aty, adin po punoj, sa më mujtë mi shtendos pak të farë, unozat e çabati po. Tjetra, që kom fillu që 3 muaj me bo, ma në fund, më dhe masi më obligoj doktori, është mi anis me ecë çdo mëngjes. Më thonë po ecë dhe 45 minuta, hapë të shpet, për më mujtë me thonë vetës që jetë në spaku të shkajem të bo, se aktivitetet sportive që 2 vjetë fatkeshish asë një, futbol lysha, po u kryet ajo. Më thonë, shneti ka shumë rëndësin, fillim nuk e vrenë se je entuziast, je i rije për balon, etjerë, me kohën, shakjajo, bear market, ha? Shkon bear edhe shneti. Një problem që unë mendoj e shfaq, është aspekti i mindfulness-it tonë të karshi i raportit me njerë që ki, e veçanërish me familjen, përshkak që se cili task kompleks po flasim, jo kur vëzhyllim beginner staff, që apëti veçfaqe CSS-a, po kur futesh në arkitektura komplekse, që ki përgjithsi normalisht në rolin tonë, edhe jemi të folë për client-facing outcome me njerë që mund është me bodam biznesit me miliona, aty të rritet nivelli i presionit, vetë vetë ju, se edin që përgjithsia jo të shumë e madhe, dhe ta zbeh me automatizm relacioni knena. Këtu du të më konë disiplina, me që menoj me kohën fitohet, me përvoj, me majtë disiplin balancit work-life që i tëjna, bëdën, me mujtë me di që me tonë, okay, it's not working, shut it down, edhe kalo pak me fëmija që a bëdi nëse i martu, ma del në për livadat jenë parka, whatever. Kjo ka shumë rëndësi, ja është zakoni shumë rëndësi, për mu që tash është me të ndrejten, ju marrë të pika që jo maj rëndësishme sa vetë edhe punën, edhe. Mi jo maj gatshëm me hu punën, nëse o nevoja, mës me programu fare, se sa me rëziku e mirëqenjen teme mentale edhe shëndetësore.
këto me kohën, njerëzimi i kupton, për shkak që at the end of the day, që shtash, çdo task kompleks është një mision veti. E këtu, si kur je programmer me pasion, nuk e një vesh me aspektin e benefitit monetare, që abadi unë e prestigjit e hype-it, po e pse e don't like, e po që t'ka klik është, you are destined to do this type of thing, nuk mund është me u të rjek bashkollaja, dhe me shkon me inati, ja tia une, ta shojmë, cili po dalim s'kaja, kjo të shkakton dëm. Se i përket programira e menagjimin, që nja 6 mujë mëra, më marë ekskluzivisht me këtë punë, ma fokus me thonë, req. Nuk e di, a jom ka plakna, unë a tha shumë trila. Në më thonë, jom team lead, dhe në të provu me pa, jemi këtu folë për një ekip që është 34 kombet ndryshme, naci, i vetëmi pelas gëmun aty. Edhe mu baravat me disa generata të reja, që të dhe në, they are thinking of partying, që apë di tankuane kanë menta ne, CSGO me lujt e tjere, tjere. Po është goxha personal experience për mujtë maspare me kalit vetë vetën, që mësë mu qartë, edhe pse me tonë drejten pak atë pelasgistanizën, një akum shtri atin për para, me këporruën, ali që të pak ma shumë, po me gjitha to e përmendi rrisha shumë bukur që du të mi thonë, adin, së mund është mi thonë, adhe borë se gati e ki, adin, nuk jemi, jemi para dhe djetë. Shka kitha dhe burë 200 euro, dyer e prekë dhe. Ma me dyer dhe, prekë dhe usas ajo, qashtu. E këtine nuk unë është me folë qashtu, se me më pa thonë, mu më kisha ardi natin, a i menagjeri jemë, atë potencialisht, e din që du është me inkuraju në dimenzionet tjera, du është me thonë, shko, kalu pa kohë, qa pëti në kuzhinë, ose jetë, shko del një orë, jetë, më sultet në zyre, e tjere. Kretë është tretman ndryshe me rolet ku ka aktivitet fizike, jo mental të involvum, ka shumë atën. Këtu je fully mentally involved, e që pasojat normalisht mush mi audiek që të një integral, dhe din, cincilatorin ja që më poshë, vërë, tale punën, e pse o problem me talon programeri punën, për shak që hiring process is a costly process, a vëdin, më ndëshme pagu plot njerës, për mujtë martin i talent, i cili o lojal, i cili ka e share vizionin e njetë, e ndonë me ty, me biznesin, me kompanin, e dhe është benefit të ujti me majtë mesin në ekipa, po këtën, jo me tik mesin me shku, që pëti, që anë ekipi atje, vranjes me lujtë, po. Çaja që e tha me sa di edhe me sa peshë, edhe Arjoni pas ka shumë icën Gen Z aty në kret. Është shumë çfarë do të thonë interesant, është veç Arjoni e kupton çysh çysh është, do të thonë kënaqesh. Unë sa herë jam qenë ngarkuar edhe me deadline-a edhe kët, gjithë ja kam sy malit. E për çata unë i kam 3 sene që i bëj gjithë kur du me shliru stresin, se tani që jam një mënë me konë më produktiv, e por ashtë që ato më i me bo veshdimin e të shkijimi, në shkijimin vesh kur që ka provu e din, që të shliran edhe për stresit edhe krejt njëri tjetër bohësh. Me qëfar pa isi? Me shkija. Okej. Okay. A ke provu me kësi? Jo, me thes lastikit. Aj nuk manipulo, do me thonë, ti si e lësh ka dush, pa aje qanë rrugën e vetë. E dyta është eca në përmolja dhe treta është vrapi. Edhe vrapi më një në këzë shumë, po fatkecësht së më përmojnë tempën. Vetë disiplinë dhëtë shumë tëmë. Arjan edhe Rejtë, falemderit shumë që këtë podcast. Unë shpresoj që kësë kam e konë podcast i fundit, se kam më përserit këto. E normalisht me njerë si jo është edhe në interes temin edhe në interes të aty në që në angojnë me një përvojnë e juve. Faleminderit edhe juve që na nderuat. Faleminderit. Edhe faleminderit që ma ke zgjedhur mysafirin më të mirë në hotelin e meto. Po, ani perfekt. Edhe përndryshe, domethënë se besoj që Ketjon do të motivu për me shtyr përpara këtë projekt, kështu që shtyje përpara për shkak që tash kanë filluar me bë disa njerëz të podcastan Kosovë, po prap po kthemi te çajo që kuantiteti tani se që e bjen cilësinë, zyret e mira, mikrofonat e mirë, stafi super, edhe sukses. Faleminderit. Respekt. Faleminderit.